Qumshti, si një prej faktorëve shumë të rëndësishëm për shëndetin e njeriut, duhet të prodhohet nën kujdes të madh dhe masa adekuate për të arritur kualitetin sa më të lartë. Qoftë si produkt i parë, qoftë i përpunuar në produkte të tjera. Lopët e kem fejse më konë 10 vjetë që jam kështu lopë. Dhe thotë që piko moshës 10 vjeqare ke fillu që të mirë është me këta? E kam bëtë marakën lopë, për dhe masa ne, kër i kam 2004 e kam nisë me 10 lopë, dhe e kam nisë me dërzutomel. Kam pas të parë të ju të parë që kanë qenë ata që në mirë, pasaj? Babë gjysh, të nërë kam parë lopë e dele. Sa lopë keni filluar si për fillim? Si për fillim e kam nisë me 8 lopë, fillim me dërzutomel, ka shukata fadale, dhe i tash e bo 104 copa. Sa antarë të familjes kemi? Këtu në Kosovë 12, në Zvicër 5, 17 antarë bashkë kemi. Sa lopë janë gjithsej këtu? 104. Lopë dhe mushtira. A mendoni që ta rrit një numrin e tyna? Po, nëse fitojmë për projekti, më bëjnë një shtallë matë modhe moderno, tip lirë milion, besoj me shku dhen 200 dhen 300 lopë. Kam tokë, për që shumë tokë, 100 tokë. Edhe Mosolla gjatë kësaj kohe, me virusin COVID-19, ka hasur në vështirësi, por ai thëtë që duhet të punohej pasi që lopët duan ushqimin për t'ju siguruar. Pandemia na kanë ndalu pak, me vështirësinë na kalu, po dhe me kalu s'ke çfarë pa punuar për lopë. Se lopa zvet, lopa do me hongër. A keni menduar që të përgatitni më shumë për ta siguru ushqimin gjatë kësaj kohe, se a keni pas vështirësi për ta siguruar ushqimin? Kemi pas vështirësi, po e kemi siguru. E kemi siguru me mund madh, pa ndal hiç, me orë caktuar kena pot, po kena përgatit ushqimin. E qumshtin, sa e keni të kontraktuar? Qumshtin e kem pot 38 cent, tash pak në ka ra 33 cent, 34. Tomel qumsht kemi bol, dikon një 1100, 1200 litra në ditë. A ju pëlqen çmimet që ju ofrohen? Çmimi nuk është i keq, s'ka më mirë për tregun për momentin. E sa jeni të kënaqur duhet ditër që sillazhin, do thotë sa jeni të kënaqur me farerat që ju ofrohen në treg? Farat si vjet ka pas para më pak, si u tjera sene. Se ka ndodhur kjo? Po puna e saj s'mundi se ke, state. Po kemi siguru forna, kemi edhe kodamaç, e kemi punu tokën, pa në lheq, tashim të sillashin, tashim në cillash. Sa litra qumsht i keni i sigurani gjatë gjithë ditës? Për në ditë për momentin kemi sash 1100, kemi kono 1300, po endo me pjell, kanë ra 1100 litra në ditë. Sa i përket cilësisë së qumshtit, ai tha se ka ekstra klas dhe Agjencia e Ushqimit dhe Veterinarisë i marrin analizat dhe vlerësojnë cilësinë e qumshtit. Cilësi e ka qumshti në firmë? Është ekstra klas. Si e vlerësoni ju këtë? Vjen shkryerjen të avukut, e morën analizat edhe shkryerjen. Nëse del ekstra klas na dhën 6 cent. Do del ekstra klas, te klasa parë na dhën 4 cent. Te klasa dytë 2 cent. S'del hiç as cent se vet. Do të punon mirë me fitopore. A është e vërtetë që lopëve më shumë muzikë, prodhojnë më shumë qumsht? Vjen më të qeta më shumë muzikë. A ke provuar një herë? Po, më vjen sa vjen shumë muzikë, pa muzikë as nuk i merrim lopët. Sa i përket subvencioneve, Mosolla ju shpreh i kënaqur, por për aplikim ai tha që ka pasur vështirësi. Po, kënaqemi shumë. I kanë rritë subvencionet për lopë kanë rritë. Për qumshtin dikon 6 cent, 2 cent deri 6 cent. Për aktorët grurit mistrit 150 euro. Po thonë kanë nevojë 2 fish, nevojën 2 fish 300 euro, animojnë shumë. A keni aplikuar? Po, e kemi kryer. A ka qenë aplikimi i lehtë për ju? Pak i shtirë se tutut pismunjes ton, rruja ne me moska, hinran, pak i shtirë kompa kem kalu. Ka pas një siguri të paktën? Ka pas siguri, ka pas siguri, kon këtë me ran, këtë me moska, këtë këtë me numra, me shku, mirë ka onë. Dhe kërkesat që kërkohen për brenda, janë kërkesa problem të juve dhe a mendon që duhet plotësohen? Janë pak problem se bëna qëse me nëzirë shumë letra. Për gjëstin një të punë, me nëzirë vlerë pësëduse, me mërë kontrata,
Po ju përna hubin shumë kohë. Për ne pak e koha është në verë, pak e shkurtuar se kemi punë shumë fush. Duhet di që disa kultura që ju përdorni si ushqim bazë për lopët e juaja, si qërë logja, që janë bizele për baki, a janë i disë në kultura dhe do të që i subvencionan Ministria e Bujqësisë? Jo, në gjithë ato jo, nuk i subvencion. A mendon që duhet futën to? Po di. Hymi për ne ma mirë me fut krejt, po dhe ta s'kan fut. A keni ndonjë kërkesë ju si fermer për Ministrinë e Bujqësisë apo dhe vetë për drejtorinë e Bujqësisë në komunën e Istogës? Pa i më lelcu pak shto shumë ka me nëzirë letra. Përgjësine me nëzirë një të cene. Në kërë ka tu e ki nëzirë një herë, nuk me nëzirë apet vitin tjetër. Lëpë së dutë, se kontrata, po në banë shumë. Me nëzirë shumë me hupko me to. A ka pas dome nga breshri gjatë shumë? Dome ka pas shumë. Për momentin mu këtu të ferma ja me shinë 4 hektarë mi ka prish bresht gati krejt, 50%. Kemi bo kërkesë, tash të presim shka për në thojnë. është ardhë dikur që të vizitoj? Po, kanë ardhë dhe katë komunës që janë këshyrë, domet, tash për presim shka për në thojnë. Pas mbjellës së lopëve, qumshti duhet jetë i ftohtë, ku më pak se një orë duhet të arri 4 gradë Celsiusit. Qumshti duhet i bëhet testimi i cilësisë, që është pika kryesore për një pikë grumbulluese të qumshtit. Gjon Musollaj na tregoi dhe vendin ku bëhet mielja e lopëve dhe vendoset në vendin adekuat që të mbetet i freskët. Ky vend këtu është për mi miel lopt. Ne fillim kemi lopë me makina të vogla. E 10 vjet kemi kërkuar ministrisë me marrë një sistem mbyllur me miel lopt, pas kemi mujt me fitu 10 vjet, mas 10 vjet kemi forcu pak me parë, kemi nu me parë tona. Sistemi lirë, sistemi me miel lopt, atje në i miel lopt, tomli vjen direkt edhe ato friz, për më rujt më dole me e poqë, më dole resta klasë, për mos mu zhujt tomli, më dole shumë i poqë. Edhe tjetë thofet, e kjo edhe të frizi, i ka 2200 kg, e ma 94 gradë, edhe 95 përzin, në këllem kur me në mos. Edhe rrini freks, vjen fabrika e merë kamione që e përpunën. Për miel lopt, i bëjmë pëndorët ma shumë këto, edhe unë i përcjell dhe i kontrolloj pëndorët. Unë rri ma shumë të lopt. Që qumshtit të mos prishet, Musollaj tha që mund të mbetet në frez brenda 2 ditëve. Qumshti mund të mëri 2 ditë, edhe në prishet, nëse ka rrymë në stop. Për 2 ditë e mushët, dikon 2200 kg e mushën plot, edhe vine me fabrika. Po, kur u prish rryma, më ka mujtë më në ndodhë me herë, më në djegë frizin. Pas ka pot rrymë hetë shka pot, në ka prish të më një ka njerë, më marrë rallë ka ndodhë aja. Për fund, a i tha që njerëzit në Kosovë duhet të mirë me këtë biznes, pasi që vetë Musollaj gjatë gjithë vitit siguron 400.000 litra me qumësht. Për këtë lopë, shumica e trive të Kosovës, edhe njerëz të Kosovës, ma mirë me nejtë një këshyrë lopët e veta, me bo ferma të forta, se më shku më punu jashtë. Se edhe në Kosovë ka pare bëllë. Që me ndonë që duhet ma shumë mirë? Po duhet, po biznes këtë shumë i mirë. Këtë biznes është këtë fabrika. Në stop, 12 mujë në vit, kjo qëtë tomën. 12 mujë merë fare ti, e banë vichin, merë mish, merë fare. E gjatë gjithë vitit, sa ju i arrini që me pas, do të thëtë, ose sa është kapaciteti juaj? Po, se për qëmsht, tonë vitin. Unë në mujë bëjt 30.000, 35.000 kila, 300.000, 50.000 kila në veti bëjt tomën. A e shumë për një njerë në Kosovë. A këtu në komunë të Stogo, tonë fermerët në të fort. Ma të fort. Se për foli që janë të fermerët të fort? Se është kjo bashkë një stok që po? Se është toka ma mirë, janë njerëz ma punëtor besa kësaj, se i ke besa i donë edhe këtë biznes, se me hinë këtë biznes me të lasht, ti hop, se se dhe me punu me lopë. Sa di në vishë rrath temin, qëtu janë dikon 20 ferma. Vishë rrath temin 20 ferma të forta. Për 50 dhe 200 lopë, 300 lopë ferma të forta. A du të më mirë edhe me diçka tjetër për kësaj një stok duke di që është kapaciteti shumë? Po, një njerëz të dopë, dikush i zgjell këtë biznes, dikush ka biznes tjetër, unë e kam zgjell këtë biznes, e kam dorë të zvoglit edhe më ka shku puna mirë. A mendoj që është e mirë konkurenca, kur ka shumë ferma të? Po, sa ma shumë ferma, sa më ka shumë njerëz të fortë edhe ma shumë Diket cilësia dhe kapaciteti të to. A mendoni që duhet mirë edhe në punëtor tjerë, a keni punëtor në fakt tjerë të? Unë për momentin këtu të firme kam 3 punëtor, 3 gotë me mujë si bavuj, a të fusha, a i fave dhe vetë në është me traktuar e ndikun 15-20 vetë të punu në ditë të unë. Gjatë kohës pandemisë, a ka po... Se këna nalë në heqë, s'ka pandemi, lopë dojë me hongër, ka vitë milë këllamoqin, mu rritë me bosonën, e këna pynë atë punë krejtë, se më panajt në mrena më shellë, të këshin cofë. Dhe Fontana ishte dhe në komunën e Istogët, ku intervistuam zyrtarin e drejtorisë së bujqësisë, Kushtrim Zogaj, i cili tha që më shumë se një muaj e gjysmë, janë fermerët në thirrje për aplikim për pagesa direkte, ku kanë aplikuar rreth 1500 fermerë.
Ndërsa fermerët që mirën me prodhimin e qumshtit, Zoga i tha që zakonisht aplikojnë të 10 deri 90 persona. Që një muaj e gjysmë ofër 2 muajve jem me thirrjen për aplikim për pagesa direkte. Në këtë thirrje për aplikim kanë aplikuar ofër 1500 ose 600 fermer prej skemave të ndryshme, duke filluar prej sipërfaqes, lektorisë, qumsht e tjera. Prej qumshtit, sa fermer kanë qenë? Prej qumshtit zakonisht janë sillet prej 80 deri 90 fermer që zakonisht aplikojnë. A është njëjtë, ka pas ndryshime nga viti i kaluar? Jo, është e njëjtë, po zakonisht ata fermer do dalin bjeshk edhe do ndrojnë litrat, po në përgjithësi fermerët të më janë ata që merren kryesisht në pjesën e rrafshit. Sa është kapaciteti i qumshtit? Dikon për 6 mujor, për 6 muaj ditë, dikon për 1 milion litra janë që dorëzohen në mënyrë zyrtare. Po kemi edhe pjesën tjetër të cilët janë dalë bjeshk edhe nuk i dorëzojnë, po zakonisht kur kthehen pi bjeshk ata prapë vazhdojnë me dorëzu qumshtin nëpër pika gromulluese. Sa i përket cilësisë së qumshtit, ai tha që ata fermerë që mirën seriozisht me këtë biznes, ata kryesisht janë ekstra klasë. Cilësia e qumshtit është mirë varësisht për kriterëve dhe Ministria e Bujqësisë ka kriterë të cila edhe bën pagesën në bazë kriterëve të qumshtit. Për shembull, nëse qumshti është i klasit 3, Ministria nuk e subvencionon. Nëse është e klasit 2, atëherë e subvencionon me 2 cent, po nëse është e klasit të parë, atëherë 4 cent, edhe nëse është ekstra klasë. Domethënë klasa më e mirë subvencionohet me 6 cent për Ministrisë e Bujqësisë. E do thotë ju si e vlerësoni do thotë cilësinë e qumshtit? Mirë, tash ata fermerë që morën seriozisht me këtë punë, ata kryesisht janë ekstra klasë. Gjatë kësaj koha ka pasur lehtësim një mënyrë për aplikimin e i kanë bërë do reduktime dokumentov, si vjetë kanë veç fleta poseduese, po flas për personat fizik, veç fleta poseduese për toka, tatimin pronë, letër njoftimi, llogaria e bankës, ato i kemë sistem, kështu që nuk janë kanë të obliguar mi prunë, po kryesisht edhe i kanë prunë. Si ka qenë, a kemi vendosur ndonjë shiret apo diçka që më distancë gjatë kësaj? Siç po shihet këtu kemi vendosur edhe shiritat, në njëjtën kohë kemi bërë edhe 4 projektora. Fermeri nuk ka pas mundësi më ofru neve deri në 2 metra, kështu që çdo sen ka kaluar përmes projektorëve. S'ka ka qenë domethënë një mënyrë politika të komunës që t'i dalin në ndihmë këtu në fermerë? Sigurimi i sallës, mundësia që me pas fermeri qase sa më të mirë, domethënë mos me prit në ran, gjithçka ka shkuar mirë. Për fund, Zoga i tha, fermerët ka nevojë për një përkraje, sidomos në sektorin e qumshtit. Mesazh i fortë është edhe nga shtetit, kryesisht se fermerët e qumshtit kanë nevojë për përkraje hala më të madhe, sidomos në sektorin e qumshtit. Ne si komune jemi ndër komunat më të para dhe më të fuqishme për prodhimin e qumshtit. Njëkohësisht kërkoj edhe një përkraje sa më të madhe për fermerëve, jo 6 cent, po të jetë 10 cent për litër qumshtit, le të subvencionohet. Përndryshe edhe prodhimin vendor le të përkrajë. Në ndërkohë ishim edhe te Sadush Kabashi, një fermer që ka fermën në fshatin Gusar, ku tha që në këtë vit nuk ishte vetëm pandemia që shkaktoi vështirësi, por edhe breshëri që bëri dëme. Ky vit jo pandemia, po lena u bën shumë edhe breshëri dhe pandemia, dhe tani kështu që në fillim nuk ndikoi shumë në aktivitetet tona si kem ndërprerje, se dashkë marrëm jo shqyloptë edhe shumë që shkoj kë. Po tash pishoj pasojë se veç që mbush fabrikat me qumsht. Edhe fermerët po ankohen për çdo ditë më shkruajnë në pak jam me Facebook, kështu që komunikoj me njerëz, preferizoj pika mos i kanë probleme shumë. Veç kanë nisë mja reduktu pika grumulluese sidomos, edhe për fat keq ata fermerët e vegjël edhe kanë nevoja në shtime që ato ekzistojnë. E na po ndikon që po na vanuan pagesat, edhe ato janë ditë të keq po mdoftë. Sa keni mundur të përgatiteni për të siguruar ushqimin e nevojshëm për baktit që i keni dhe a keni pasur dëme nga breshër gjatë para disa ditëve që kanë? Unë tash që kem pas dëme për breshët, me ka dëmtu misrin, unë kryesisht tash misrin edhe një këtjerë molla kam, po ajo kam fish për qef kështu atë. A keni pas përkraje? As përkraje, as si ka interesu kuj, edhe herë në kalume tash si ka interesu kuj, e drejtori pak reagoj, po si ka interesu kuj më të vërtet. Asë si shku ma anku, se tash të qka më shku na i milo, të anku e të bo kërkesa zë janë kush më mëram atë punë, jo që du të një bajt pasojat vetë. Qumshtin që e prodhoni, a keni të kontraktuar dhe sa jeni të kënaqur me çmimet që ju ofrohen juve? Qumshtin normal që kemë kontraktuar dhe konë në situata mirë 2-3 vitet e fundit, po që tash o kësu pak se tash o moshën fabrikat me qumsht, ndikoj pandemia, ndikoj që se ardhen mërgjimtar,
Edhe po kemi kontaktuar, çmimi o konë shumë i mirë, tash ka bo zbritje, po diçka që e kemi prit që derisa s'kan shitje normal që edhe ato e zbritin qumshtin. Duke ditur që ushqimi bazë për baktitë e juaj është sillazhi, sa jeni të kënaqur me farërat, sa çmimi i tyre do të thotë në treg? Po çmimet nuk kanë lujt mirë janë konë që kanë qenë gjithë kohën, edhe na kemi tokë për fakt e kemi bo sillazh ball, bojmë ball, domethënë edhe ushqim kemi mirë, ka bën lazëm me blesë ke pranvera thot, po jemi përgatit për këtë sasi të love çka kemi, na është edhe pak më shumë, se kemi menuar më zgjeru, po tash jemi pikë pyetje. Kabashi në fermën e tij gjithsej ka 110 lopë, ku për fillim kishte filluar me një numër të vogël dhe tani ai mendon që të arrit numrin e tyre. Kemi 110 lopë. A ke pas, o sa e ke fillu fillim me lopë? Kemi fillu me 5-6 lopë. A mendoni me rrit numrin e tyre që me pas? Që tash kem në mendim më investu me zhënu shtallën, po peshojmë se për një shtatoj veç ullë çmimi i qumshtit edhe s'pedim çka po bëhet në herë derisa të kfjellat pak nëse shteti intervenon me ndihmu për merva, për punusva, për më ardh diçka më mirë, se për ndryshe s'kem ku me qu. Sa i përket prodhimit të qumshtit, Kabashi tha që brenda ditës prodhohen 1500 litra me qumsht, ndërsa brenda vitit gjysmë milioni. Unë prodhoj 1500 litra ditore. E në vit? Në vit gjysmë milioni. Veterinari sa herë bën kontroll, do thotë tek lopët e baktia juaj? Shumë pak, se na mundohemi i trajtu lopë mirë edhe këtë ushqesh mirë, nuk ka nevojë veterinari më ardh. Veç ku vjen me 1 miliona i lopa diçka, po shumë rrallë, nuk kemi qash probleme se e kemi bo tradit këtë punë që 20 vjetë vatë. Cila është cilësia e qumshtit që e keni? Cilësia është, na është i shpedi, na i kemi me kategori me ekstra klasë edhe me normal që jemi me ekstra klasë, se na përfitojmë edhe për asaj, nëse i ekstra klasë përfitojmë për shteti 6 cent, plus edhe për fabrike edhe me një dhe me sene jemi mirë se A kontrollohet cilësia? Çdo muaj kontrollohet për shtetit, për fabrikën non stop, kështu që mundohem më sa më mirë. Ai u shpreh që aplikimi për subvencione ka qenë më i lehtë, por për grande, ai tha që nga qeveria kur vijnë për kontroll, dëshirojnë të mos i japin grandet duke gjetur ndonjë gabim. Na tash që 2 vjetë janë të i vanu subvencionet, tash nga e peshen brunijet veç janë kohë subvencionet kemi mora lot, tek që tash kemi apliku. Që ka qenë aplikimi, ka qenë më i letë për ju? Ka qenë pak më i letë, po jo që është. Po do dokumenta që nashti që për para me dzirë, prap, konfirmim banke, ata kanë që aty do sene që ka s'kish nevoj të ashtu nuk i kemi nëzirë, pak më i letë ka qenë me vonesë. Subvencion me vonesë. E flasim edhe për grandet, rreth kërkesa do të që ju kërkohen për grande, a janë këto kërkesa problem për ta edhe a duhet lehtësohen, fakt për ju? Këto kërkesa për grandet, nëse i bën letrat mirë, nëse je në rregull, sigurisht që përfiton i gandë ja vlen, edhe pse unë po mendoj se ata qeveria që ma qef po kanë, por po vinë me kontrollu më gjetë, vish pak diçka gabim për ta refuzu grandet, si më ta dhonë, si ku më konë të në dhonë parat të tyna, ato para njën tonë, se nga për meritojmë. Çka ndodhë që me gjetë gabim këtu këtë? Të tonën është që do, se unë më nëjë përgatit, po dikuj nga ja hek një fletë për se du, se dikuj nga si edhe... Ta është që nga këshim bo, për shamo, nëse ki tokën hipotek, nuk ki drejt më apliku për grant për diçka, po ti nuk mundesh me marru një shtallë 300.000 euro, pa morë në kredi, pa këtë me është krediti, do të me shti tokën hipotek. Ta është diçka nga vona, nuk kom drejt më apliku si vjetë, për shamo, për grant se kom tokën hipotek edhe një vjetë edhe mes pa apliku. E duke ditur që disa kultura që ju i përdorni për shembull si ushqim bazë për lopët juaja, siç është yonxha, siç janë bizelet për bagti, a janë në listën e kulturave që i subvencionon ministria? Jo, bizelet edhe yonxha nuk subvencionohen drithnat edhe drithnat. Se të gjoj jo, bizelet. Që është dash që mu subvencionohet ato? S'po di nuk po duhen më thonë tash pse mund konvenon me ranu edhe shumë qeverinë se nuk është nashti gjithë shkape nuk subvencionohet për konë botë, s'pëti, nuk ta mirë, më konë që i dhojnë me kohë, nuk jemi të anku për subvencione për shemë, po, gjithë shka për shkëm dhe vonesë, për mërtë na i morim fonat e plenat për shemë dhe subvencione, tash para me na i kemi morim, ta kemi logarit majesën që shurë, një përgu, vjen vitëri, aj në lokal blokuat, na blokuat, kështu, kemë të loshë.
A keni ju ndonjë kërkesë për drejtorinë e bujqësisë në stok, qoftë edhe për Ministrinë e Bujqësisë, qoftë për dëme, domethënë të shkaktuara nga bresha për subvencione dhe grant? Kërkesë nuk kam, në kam në farë një thonë se ata që e morën të fyren me odhesi drejtorinë, sikur qeveri më dalë në teren, se nuk bon, ai thotë s'kam çka më shku të sa dushi, se s'kam çka më dhënë, nuk kish kam më dhënë, po kish kam më bëu se të është situatën me ku, çka po na kërsohet gjendja dhe raporton qeveria diku për shembull. Se kërkesë ka badeva, ata rrinë zyre, na flasin, kot veç prishin me ta se të na është çash mentalitet, që tash u flasë çka ka në qeveri ka mu debatu, valla sa dushi na faqeshtu, sa dushi është ta bëjnë një eks atë, po s'o kam anin po atë, veshën të funi të kam sanë të mirë, mëdhanë se mëdhanë ata në punoj. Po thotë që i ke sanë të mira, kja arritur, thotë që ta siguroni jetesë në një mënyrë shumë të mirë me bagti. Mare shumë të mirë, derisa du të më ardhën në 6 ora, më mirë lop këtu e më çu më jek flenë, ko shumë mirë, po mirë sa më s'ka sa dorën kërkuj. Për fund, a i tha që shqiptarët në këtë vend nuk mundën me prodhu Mercedes, por qomsh dhe misht të mirë dhe kualitativ. Pse du të prodhu diçka tonë, na Mercedes as më prodhu, edhe mund me prodhu qomsh të mirë, misht të mirë, mund me prodhu brur të mirë, veç du të me punu me eksperta, normal, du të me punu me eksperta, qka? Për mërë tonë shumica nuk punojnë, për shembull, nuk punojnë këtu me profesor Belulin, punojnë me Nazmi Hasanin, me burime, me pushtrime me njerëz që bëjnë rendiment. Po shumica punojnë çu ka punu babgjyshi para 30 vjetë, rezultatet se ka. Ndër të tjera, Kabashi na tregoi edhe vendi ku bëhet mjelja e lopëve. Tregoi për kapacitetin që ka në atë vend që të sigurojë një qumsht të cilësisë së mirë. Por, sa dush Kabashi ka dhe shpesë të ndryshme, siç janë pulat, shotat e që për to kujdeset me shumë kënaqësi. Bujqësia mbetet një nga fushat kryesore ku ekonomitë familjare të këtyre zonave janë të koncentruara. E kjo shton numrin e përgjithshëm të familjeve që mirën me prodhimin e qumshtit si aktivitetin kryesor ekonomik për të hyrat familjare. Qumshti dhe produktet e tij hyn në grupin e të mira bazë dhe ka një konsum të përditshëm dhe kërkesa për qumsht ka shënuar rritje të mëdha në vitet e pasluftës. Një ndër ushqimet më të preferuara për kafshë është silazhi, që është ushqim voluminoz, i lëngët dhe i koncentruar. Në Kosovë, silazhi përpunohet kryesisht nga misri dhe më pak nga bari. Parakushtet për përgatitjen e silazhit janë minimumi i sheqerit, krijimi i kushteve amorfe, si dhe parakusht tjetër është lagështia optimale, e cila duhet jetë prej 40 deri në 60%.